Indeksimi i pensioneve në masën 4.1% që u bë me vendim qeverie dhe një zbatimi nga dita e sotme për pensionistët është qesharake, pasi vlera e rritjes është shumë e ulët. Pensionistët e Dibrës thonë se masa e rritjes me 4.1% të pensionit aktual, vlera e pensionit rritet me 400 lekë të reja, të cilat nuk kanë asnjë ndikim në përballimin e shpenzimeve dhe kostos së jetesës. Pensionistët e gjykojnë si talje këtë vendim, i cili nuk i nxjerr nga disa vështirësi ekonomike të domosdoshme, si sigurimi i ilaçeve apo blerjen e produkteve të shportës. Si shembull, ata marrin rritjen e pagave që ju janë bërë deputetëve apo punonjësve të administratës publike. Ma turp i madh në botë nuk ka. Turp i madh. Edhe ato që na ka dhënë nuk i duhen. Çfarë duhen ato? Çfarë dëmorim ne me ato? Çfarë të blejmë në me ato? A të blejmë ilaçet, a të blejmë bukën, a të blejmë ushqime. Unë është e pa mundu, kjo është një krim. Unë një talë që banë kriminisi me pensionistët. Të të betohë, e të mesë në do. Ka thujë që një vitë, pensionet. Ku erdi puna, i gëri 4.1, pa turbare, turbi madhë. 4% i 4% është indeks. Dërsa, mas vitit di, të bërë në matë pepër. O të shtesët bërë avash avash. E një kafir ishë që ujë, bollën, avash avash. Pensionistët i ka knas me 2.000 lek në gritje, si shoha e gritje. 2.000 lek ka shtorë, ka shtorë në këtë vetë si me miliona. Një për ne, ku dhe shemë ata, drita, a ujë, a internet, a i desët, ku të shkërë. Pensionet i jashtë zakonisht ulta. Nuk e duhem ne atë 4%, ne të banë për vete e dirama. Ska shna duhet, talët me nëmbe pensionistët, rrugët e administratësët gjithë i ngren, me tre fish ne në kalon për faqet zezë. Pensionistat nuk duhet të japën votën partisë socialiste, që 12 vjetë në kanë në shpojnë me një 50.000 lekshën fund vitit, edhe rehen njështit me 50.000 lekë. Nuk jetohet në 50.000 lekë. Pensioni i fshatit është 80.000 lekë, deri në 100.000 lekë vjetra. I qytetit që është 160.000, 180.000 lekë. Ku jetohet? Ushqimet janë stratosferë, çdo gjë është e rritur. Talli, përfundimisht tallje. Të marrin, unë marrë për 5 vjetë marrë 1.000.000, deputetit për një ditë marrë 1.600.000. A ne që këta... Shkimi ka shkën me pensioni, që e pensioni i ullë që. Ata i gjenë rrugët për lefte. E në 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 të, me rrë pasë të të. A shteti të mendoje për pensionisat të ngrenë pensionin ma shumë. Me mësi që ka të ngrenë pensionin. Që të marrë një lashët, të përbalojnë jetesën. Të shtë i gjenë 4%. Pa ku mjaftën mërë bërë, pa nuk mjaftën mërë bërë. Nga indeksimi i pensioneve i parashikuar në vendimin e qeverisë, do të përfitojnë rreth 791.257 përfitues që marrin pensione të plota, pensione të pjesshme, pensione të reduktuara dhe pensione të parakohshme të pleqërisë, pensione të invaliditetit, pensione familjare, si dhe pensione që rrjedhin nga skema suplementare dhe trajtimet e veçanta.